Bryt kosa, sani vi, panika, sani de vi. Jam në platformën Audiobook Speak Al, platforma më e re në gjuhën shqipe që ne kemi mundësi të aksesojmë edhe nëpërmjet smartphone-ve tonë përveç se në kompjuter. Deri tani ne kemi dëgjuar libra patjetër në gjuhë të huaj, por për herë të parë na u dha mundësia që të dëgjojmë libra edhe tituj shqip edhe në gjuhën shqipe. Patjetër në këtë kohë që gjithmonë më tepër kemi kohë që t'i dedikojmë librit. Tashmë po ju shpjegoj pak a shumë faqen tonë të internetit, platformën se si të regjistroheni, është shumë e thjeshtë për të gjithë. Për të regjistruar, mjafton të keni vetëm një adres e-maili, madje ju mund të klikoni në audiobooks, mund të futeni me një emër përdorusi të thjesht, me një adres e-maili, dhe me një fjalkalim tepër të thjesht. Mjafton të klikoni regjistroni dhe ju do keni të drejtën të aksesoni gjithë librat që ndodhen në platformën tonë. Po, si lindi ideja e realizimit të këtij aplikacioni, lehtësisht aksesueshëm të qindra librave në smartphone apo në kompjuterin ton, vetëm nëpërmjet një adrese e-maili. Ideja e krijimit të audiobooksit parë shqiptar është përsëri një ide shumë e rëndësishme sepse ajo jo vetëm i vjen në ndërim qytetarëve shqiptar, por të gjithë shqiptarëve kudo ku ndodhen gjithë botën. Kjo platformë është ndërtuar dhe ideuar me idenë që njerëzit të kenë mundësin të dëgjojnë gjatë gjithë kohës dhe kur të duen të gjithë librat që natyrisht ne i kontraktojmë në gjuhën shqipe. Duke ngrën e duke pir, këtë fryet sa më mirë. Me çfarë ideje që keni përzgjedhur titujt? Ne kemi bashkëpunuar me Shpirt Botuese sepse duhet duke ruajt të drejtën e autorit. Pothuajse gjithë librat janë marrë me kontratë nga Shpirt Botuese në Shqipëri, por tani e veçantë është që ne po na afrohen vetë shkrimtarët, po afrojnë tekste, libra, po afrojnë mundësinë e bashkëpunimit. E fundit besoj që ju keni edhe një numër autorësh shqiptar apo jo? Le të themi autorët vendas letërsia jonë, po, është elaboruar. Shkrimtarët e sotëm kanë ra dakord dhe kanë mbështetur platformën dhe e kanë pëlqyer, kanë ra dakord që ata të jenë pjesë e kësaj platforme. Dhe unë i falenderoj të gjithë ata që janë bërë në mënyrë vullnetare pjesë e platformës dhe ata që në të ardhmen do të jenë pjesë e kësaj platforme dhe e këtij kontributi ndoshta në për të ardhmë në ndihmë njerëzve dhe qytetarëve kudo që ndodhen për të dëgjuar librat e tyre. Le të bëjmë edhe unë një ndër zërat e Audiobook Speak Al dhe kemi zgjedhur pikërisht librin Spaçit, autorit Max Velo. Le të fillojmë. Sa herë kaloja portën nga lart poshtë apo nga poshtë lart, kisha një ndjenjë të veçantë. Porta ishte vendosur në mes të shkallëve, prandaj kur ngjiteshe e kishe lart dhe kur zbrisje e kishe për të poshtë.